ka tingëlluar e pa kuptim për drejtuesit e OSBE-s deklarata e djeshme për bashkët e opozitarve për bojkotimin e komisionit të ekspertve që shqyrtojnë ligjin zgjedhor. Sipas OSBE-s nuk është vënë në dyshim për asnjë moment. Deklarata e 13 marsit për parimet e barazisë së shanseve, të të drejtave të pjesëmarrjes dhe kompetencave në procesin elektoral. Ambasadori Arens, i lodhur nga pretendimet e partive shqiptare, ritekson se kushtetuta mund të interpretohet, por jo të ndryshohet. Për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, thekson Arens, marrëveshja nuk mund të arrihet në grupin e punës, por me vendime politike të cilat mund të merren vetëm nga forcat politike shqiptare, ndërsa OSBE-t do të ndërmjetësojë sipas nevojave për të siguruar proces zgjedhor të lirë e ndërkombëtarisht të pranuar në Shqipëri. Pas datës 7 prill, kur grupi i punës përfundon misionin, OSBE-a do t'i dorëzojë qeverisë versionin e amenduar të draftit të kodit elektoral, duke përfshirë aty ndryshime për të cilat është rënë dakord, si dhe propozimet e ekspertëve ndërkombëtar, mbi çështjet për të cilat ende nuk është arritur në marrëveshje. Më 3 prill është mbledhja e fundit në zyrat e OSBE-s e grupit të punës. Pas kësaj, fjala për zgjedhjet lokale i mbetet qeverisë, parlamentit, ndoshta edhe presidentit, i cili sipas opozitarëve ka në duar çelësinë e zgjidhjes së konfliktit për KQZ-n. Për bojkotin e fundit të opozitarëve, kreu i deputetëve socialist Gamos Rruçi u shpreh. Kur flasim për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ai tashmë është një institucion kushtetues. Përderisa kemi një kushtetut, duhet zbatuar kushtetuta. Përderisa ky është institucion kushtetues, askush, pra asne që jemi në majorancë dhe as opozita që është minorancë, nuk kanë alternativë tjetër. E vetë në alternativë ngellet të zbatohen institucionet kushtetuese, të zbatohet kushtetuta e vendit. Mendoj që lëvizjet që bën opozita nuk janë drejt bojkotit të zgjedhjeve, por me sa duket opozita çdo ditë më shumë po kupton që do t'i humbasë zgjedhjet dhe do t'i justifikoj humbje në zgjedhjet.